Përshëndetje zotëri Ahmet Isufi, faleminderit shumë për kohën që keni gjetë dhe keni ndarë të jeni pjesë e emisionit Vikendi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zotëri Isufi, po kalojmë direkt në pyetje ta që kështu ma të fuqishme. A do të ishte mirë që Parlamenti i Kosovës të ndërtoj ose ta krijoj brenda objektit parlamentit një menze, me që po shihë që në Parlamentin e Kosovës pasuli po hahet kokër për kokër? Është mirë, është një restoran, po si që po thoni ju, meze ndoshta ma mirë ka qenë. Akuzoheni se jeni parti për krase e qeverisë. Pyetja jonë është, a jeni ju opozit ndaj pozitës, apo jeni opozit ndaj opozitës? Duke u mundu me shërby shtetit, nga njerë keq kuptomi pse jemi opozit. Po me gjithat, në çështjet kapitale për vendin, na veprojmë si shtet. Në çështjet që janë politike, si opozit, veprojmë si opozit, po kjo nga njëherë na përshkruhet të pak më ndryshe. Zotëri Isufi, si e vlerësoni faktin që në Kosovë kanë dalë mbi 70.000 votat pavleshme? A do me thonë kjo që një qytetar ju ka premtu votën e vetë më shumë se 20 kandidatëve për asamblej komunale, edhe për mos me u bo horë, mos me u korit, besa bes me bo beqe, javë kom qitë votën, javë ka qitë votën 20 vetëve dhe a i fletë vëtim mas ne ju shpalli pavleshme. Më duke të kujtë jo si kanë thonë, pas të jam kanë thonë krejtëve. Ju jeni në Komisionin për Siguri dhe Mbikëqyrjen e FSK-s. Nësë ju afrohen 1 milion euro, a guxoni të quheni FSK-n ushtri? Pa asë 1 euro, ushtri është. A jeni sigurt? Ushtri. Në parlament, zakonisht po mungojnë shumë deputetë. Pse Parlamenti i Kosovës nuk e blen një autobus mja u lecu u thimin deputetve të parlamentit? Se me këta gjipa po kanë problem, s'pjo dhezin, ka një herpi kanë pa la... Se di kur kanë hyp në autobus, nuk janë mësu, e kanë harru. Nëse deputeti mungën në seansa, pse nuk e bani se regull mja thirë prindin? Sikur në shkollë të mes me përpara që kur mungëshin e i thërshin prind. Ose pse nuk e bëni njëherë mujtë një seancë plenare me prind? Do t'ishte mirë, po se dija i kanë krejt prind, po mas mirë i ka qenë nonën e babën e dy prind një aftirë. A ju pëlqen ekipi i Milanos? Për ngjyrat që i ka. Pa dhe shqyqyr, bile një pikë po pajtëshe me zotëria Shimthasin. Nuk e di për ka anarnaj, po në i përmenda në gjyra. Shembulli punësimit në Kosovë është për shembull opcioni me buktemen, ose me buktanen. Pse nuk e bani edhe ju në parlament me shku me mikrofon të tuajin? Dhe me thonë që kry parlamentari mos me pas mundësimi, a unë ndërprej fjallin sa arajdoj. E ki mikrofonin tënë, folë qka dush, kur dush, sa dush. Kam pa rast kur ka shku me megafon në seancë ose në një të bim, t'il zyrtarë, kam pala që i kanë marrë me veti do zmadhus edhe kanë shu storjet ndryshme. Ndodhë që edhe mikrofonin me marrë se cili deputet me veti, mësme mëjtë mi anal kryo parlamentarë. Fjallët e halkut, sa shë thëmët, po thonë që në Gjakovë, AK-ë kanë da milë edhe gjera ushqimore. A do me thonë kjo sikur që është një fjallë e popullit, na gjuj me buk e ata gjuj me vota. Ashtu i bjen, po për ka kanë thonë, unë e di që a i pritën në shpit vetë me që buk e lema me ju shpërnda tjerëve. AK është në koalicion me PDK-n në disa komuna e në disa tjera me LDK-n. Partit politike në Kosovë po lidhen shumë koalicioni kove të fundit. Ju dhe nga tregoni këto koalicione, a janë lidhje serioze apo janë veç për avanturë? Këto janë kush me këtja qëtë e lidhë koalicion. A janë deputetet më të përkushtuar për të drejtat grave apo për gratë të drejta? Ka dhe ashtu dhe kështu, po pak janë ata që angazhohen për drejtat grave. Qeveria dhe parlamenti, kush është Tomi e kush është Gjeri? Në këtë rast, Tomi është qeveria, parlamenti është Gjeri. Ku është më sigurt vdekja? Në spitalet e Kosovës apo në shtëpi? Në spital, për shkak se zakonisht shkoni smur në spital, po ma shpejt e gjenë vdekjen se edhe
s'ka kusht të ringati shumë me këtë qeveri. A ma letë është me duru grun, apo ambasadën amerikane, ose a ma letë është me duru grun, apo ndërkomtarët? Ndërkomtarët është ma zërë këtë rast, se përvoja ka të regu. Të qeshësh është mirë për zemër. Për këtë, edhe Parlamenti i Kosovës nga bënd të qeshim shumë. Në cilin seancë keni qeshur për herë të fundit? Për herë të fundit kam qesh kur kryetari Parlamentit e ka lexu kalimin nga Partia Demokratike e Kosovës për Njazi Drizi në Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës dhe unë kam ndu që ja bënë sikur me deputetin Muhammed Mustafën që kalojnë LDK e me ndovat pastaj që për del prej LDK-s në Aliancë. Mungesat në orarin e punës janë gjë e zakonshme në Kosovë. Nësa seanca ju keni munguar deri më tani? Nuk më kujtohet sakt, po në 2 ose në 3 më shumë ja. Nota 10 është maksimumi më shumë që më unë të arrijet në ndonjë vlerësim. Në vlerësimin prej 5 deri në 10, çfarë note meritojnë deputetet e Kosovës? Se dija e këshin mëri shtatshëm. Një pjesë e ligjeve votohen edhe pa shqyrtuar shumë nga ana deputetëve. A ka momente kur ngritet dora vetë, mënyrë automatike? Shpesh herë. Madje kanë deklaru që s'kanë ditë çka votojnë, edhe kanë përsërit rivotimin. A kishte me pranu me u bo femër për shkak të kotës gjinore 30%? Ma zëtë Allah. Hiq kur? As, një hera s'kurqysh. Nëse ju afrohet mundësia me u bo minister, cilën ministri nuk do të odheqje kur? Ato që e kam odheqë se është ma e vështira, Ministria Punës edhe Mirëqenjes. Cila loj pëlluhet mos shumë ti me telefon në Parlamentin e Kosovës? Mesazhet, zakonisht, ajo loja ma e mirë është, se dirigjohen deputetet nga qeveria. Për cilën çështje dërgohen më shumë ti mesazhe, votaje, votaje? Për çështjet kur i konvenojnë qeveris, për ta mund opozitën. Një selam për deputet. Do të ishte mirë që deputet të vinë me votat e qytetarëve të Kosovës dhe jo me të komisionerëve. E dyta, deputetet jenë shërbim të atyre qytetarëve prej cilve e kanë marrë votën e këta janë 2 milion qytetarë të Kosovës. Zotëri Sufi, falënderit shumë për kohën që gjetët, jeni pjesë e emisionit vikendi. Ishte knaci për ne. Falënderit. Yeah.